Drejt përshimit të veturës dhe në tjetën ko rezultati ka qeni pavlepshëm I performansës e ti. Ja zhurma, kjo zhurma gol dyshit. Gol dyshit I labinot Malicit që afrohat. Ja, gola mes dy golfave, dyshi apo katërshi, dyshi që drejtohet nga Labinot Malici, katërshi nga Asmon Cenaj. Pritet gola interesante, kjo finale e klasit 10 sekundave, klasit 10. Numri 23 me gol 2 në shtegun numër 1. Pra, si shtash edhe më herët, fituesi do të përcaktohet nga dy fitore. Mirë, gol 4 që shikoni e përparësi. Po, jo, jo, ishte gol dyshi. Në fund. Duhet përsëritet vëzhgimi. Çfarë zhurmë dhe kemi qelluar këtu te starti. Do të përsëritet edhe jashtë sepse ishte starti vans ka hyrë. Numra 46, vetura numër 46 ka hyrë në dritë të kuqe, pra në semaforin e kuqe Asmon Cenaj. Fati I mirë që unë I kam dëgjuesit me veti.